horoskopin ditor e mërkur 31 korrik. Dashi, jeni bërë më të fort në raport me të kaluarën, që edhe do të shënoj përmisime të ndjeshme dhe në sferën sentimentale. Në këto moment, keni më shumë mundësi për të guxuar dhe për të nxjerrë në pah vlerat tuaja. Demi, mundoni që të shikoni përreth pasi parashikohen mundësi të mira për të bërë njohje të reja. Kjo mërkur do t'ju shohë të zonë në realizimin e një projekti të ri krijues. Këshilloj që në familje të mos tregojeni shumë të largët. Binjakët, kjo e mërkur do të jetë disi e turbullt për shkak të disa keq kuptimeve që keni patur në punë ose me partnerin. Do të jeni të lodhur dhe të acaruar e ky humor i keq mund të prish një raport tuajin. Gaforia, parashikohet një qiell interesant për takimet, qoftë natyrë sentimentale dhe profesionale. Intuita e mirë do t'ju lejojë që të ndryshoni interesat, siç u leverdis më shumë. Në familje këshillohet që të jeni më të kuptueshëm. Luani, do të jeni në kërkim të stimulëve të rinj ku të kapeni, sidomos tashmë që ndiheni të kënaqur nga lidhja juaj apo nga puna. Parashikohet një mbrëmje mjaft relaksuese dhe plot shkëndija në dashuri. Virgjëresha, ka disa keq kuptimet të cilat duhet i mbani nën kontroll. Duhet të jeni të gatshëm që në fushën e ndjenjave të bëni një hap përpara, sidomos nëse së fundmi keni përjetuar zhgënjime. Peshorja, shmangni teprimet, sidomos nga pikpamja fizike. Jeni përfshirë në angazhime shumë të lodhshme, të cilat mund të çekulojnë ditën tuaj. Në dashuri regjistrohen momente interesante, por duhet të jeni të gatshëm që të kënaqni edhe disa nevoja të partnerit tuaj. Akrepi, ky është momenti më i mirë për të menduar më shumë për veten dhe pretendimet tuaja. Dashuria do të marrë vëmendjen tuaj kryesore dhe rigjetja e harmonisë në çift do t'ju lejojë që të vlerësoni më mirë kapacitetet tuaja. Shigjetari, duhet të punoni fuqishëm për të arritur një objektiv të rëndësishëm. Mundoni të jeni më të sigurt në vete dhe fokusoni në prioritetet që keni. Nisja e një historie të re dashurie mund të çojë në ndërmarrje në një rrugëtim interesant. Mbrecjapi, në dashuri parashikohen mundësi të mira, sidomos nëse jeni në kërkim të një stabiliteti që të zgjas, duhet të guxoni dhe të hidhni hapin e parë, pasi nuk përjashtohen zhvillimet interesante. Vlerësoni më shumë kohën e kaluar bashkë në mënyrë që të arrini të planifikoni arratisje romantike dhe aktivitete të reja në çift. Ujori, këshilloj që të ndiqni instinktin tuaj, para jush hapet një qiell mjaft i favorshëm, i cili do t'ju mbush me kurajë dhe forcë. Çuarja përpara ideve të reja do t'ju mundësojë realizimin e projekteve të mëdha. Peshqit, do të jeni shumë të tensionuar gjatë kësaj dite, ndoshta për shkak të ndonjë tensioni ose keq kuptimi me familjen ose partnerin. Puna po ecën më së miri dhe marrveshjet e reja do të jenë mjaft të favorshme.